إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فالدريت ماضين زدم فالدريمت مدسين جرتا سيش مريتون مدشتية ديت فالدروت او زد يوم تيت لوت من فالد نمشيروتية من ماضي مشيروز. O Zot, ju ndy të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë prej Teje, prej simozimit nuk ka dyshim. Ti je Zoti i udhëzimit, Ti je Zoti i mirësive, Ti je Zoti i gjithçkaje, prandaj vetëm Ty takon adhurimi, askujt tjetër përveç Teje nuk ka të ngjashëm me Ty. O Zot, ju ndëshmojmë se nuk ka Zot tjetër përveç drejtë, përveç Teje që me drejtë meritoj adhurimin këtë univers. Sigur se dëshmojmë se i dashur ju Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i yt o Allah. E përcolli amanetin që i ngarkove dhe u përpoq në këtë rrugë deri në ditën që u nda nga kjo jetë. Ai ishte mshirë përmbar njerëzimin. Vëllezër të nderuar, prej caktimit Allahut është se i madhi Zot i krijoi njerëzit në shtresa të ndryshme dhe i krijoi të ndryshëm në pozita dhe pozicione të ndryshme dhe rrethana të ndryshme. Por, i njëjti Zot i cili i bërë njerëzit të ndryshëm në pozitat dhe në gjendjet e tyre, është po ai Allahu Xhelle Xhelaluhu i cili nxiti dhe urdhëroi që ata që kanë më shumë mundësi se sa tjerë të jenë të mirë, të jenë vepër mirë dhe të dobishëm. Të jenë dobishëm karshi krijesave, qoftë pra ai i cili ka mundësi nga ana ekonomike, qoftë ai i cili ka mundësi nga ana fizike, qofta i cili ka mundësi nga pozita, pra nga të gjitha anët dhe nga të gjitha drejtimet, me sjellin dhe me moralin e mirë, njeriu duhet të jetë i dobishëm të gjithë njësoj në të gjitha fushat. Allahu Xhelle Xhelaluhu na dha neve modelet e profetëve. Modelin e profetëve të Allahu Xhelle Xhelaluhu, paqja e Zotit qoftë me ta. E pa dyshim ai është modeli për cilin në nxiti neve që duhet të ndjekim. Do të gjesh që profetët e Allahut ishin njerëzit më dobishëm kudo që i shkelte këmba. Prandaj i thot qartë azi në Kuranin famlar, ula i kelle dhine hedha Allah febi hudahu muqtedi. Ata janë pra njerëzit që i udhëzojë më stepër një Allahu Xhelle Xhelaluhu. E me udhëzimin, me shembullin, me traditën edhe me rrugën e tyre ti udhëzohu edhe orientohu. Mos kërkoj që të marrësh orientim të kush tjetër ndërkohë që ke modelin e profetëve, sepse ai është modeli më i mirë dhe më i suksesshëm në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Siç edhe na urdhëroi pra që neve shembullin ta marrim edhe nga profeti i madh Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قدشم تك بروفيتي يو اي تك بروفيتي ماضي نرزيمت محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام ju keni shembullin më të mirë për kë, për ata të cilët besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit dhe përmendin të madhin Zot. Edhe për atyre të cilët besojnë Allahun, besojnë ditën e gjykimit, pritet që të marrin për shembull Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, nëse këto nuk do ta marrin për shembull këtë që thon Muhammedun Resulullah, atëherë prej kujt tjetër mund pritet që të marrin shembull përpara tyre? Prej cilësive që Zoti spikati për profetët e Allahut ishte kjo që thamë nepra. Në librin dhe në shpalljen hyjnora i qartë as i tregoi për profetët e mëdhenj. Siç tregon për Isain, paqja e Zotit qoftë me të, wa ja'alani mubarakan aynama kuntu, e mua Zoti më bëri të begat pra kudo që unë do të jem. Kudo që do të më shkeni këmba, thonë dietarët e tefsirit shpjegimit Kuranit. Me këtë fjalë Allahu Xhelle Xhelaluhu don që të tregoj me anë të Isait alayhis salam se ai ishte njeri pra social, se ai ishte njeri humanitar, se ai ishte njeri vepër mirë dhe i dobishëm kudo që i shkelte këmbë ndaj të gjithë atyre të cilët e rrethonin atë prandaj gjithë popullit të tij. Ndërsa për Musain alayhis salam, për Musën profetin e madh, siç tregon në historinë e tij, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, "Wa lamma warada ma medjene wajede alejhi ummeten minën nas jeskun." E kur Musaj a.s. largohet nga popullit i friksuar dhe afrohet afër popullit medjenit, tek burimi që kjo popull mbushnin uj, gjendë disa njerës që mbushnin uj me rralë. E përveç tyre ishin tot edhe dy vajzat të cilat ishin vajzat e profetit Shuaj, Zoti i nderoft ato vajzat të ndershme dhe Allahu Xhelle Xhelalu me paqen e tij e përfshift po profetin Shuaib. I gjeti edhe këto dy vajzat të ndershme të cilat prisnin rradhën për të mbushur ujë. I afrohet vetë Musa alayhis salam pa para asnjë shenjë prej tyre që të kërkojnë ndihmë. Është ndryshe pra të të kërkojnë ndihmë dikush dhe ti ofron ndihmën dhe kjo është mirësi e madhe. Ndërsa profeti Allahut Musa alayhis salam e ofroi ndihmën e tij pa ja kërkuar ato dhe largohet mbasi thot Allahu xhaleshanu fese kalehu ma i mbushi uj atyre pra vajzave të Shuaibit alayhi salam i mbushi uj dhe u largua thumma tawalla ila dhilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. O Zot, sado që un kam mirësi prej teje, un ndjehem pra i varfër në shpirtin tim. Kam nevojë për ty o Allah, sado që më ke dhënë mirësi, pa pun kam nevojë shumë për ty. E nuk priti asnjë shpërblim prej tyre dhe nuk e bëri që të marrin ndonjë falënderim prej tyre, sepse kjo ishte edukata dhe ky ishte modeli që na japin neve njerëzit më dashur të Allahut, pra profetët e të madhit Zot. Madje mesazhet hyjnore në librin e madh, në Kur'anin famlar, dalin edhe më qartë se sa kaq dhe janë më drejt për drejta për gjithë secilin prej nesh. I madhi Zot thot wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Dhe jini dhe për mirë, jini bamirës ndaj njerëzve, jini ndihmues ndaj njerëzve, jini njerëz pra humanitar, sepse Allahu xhalla xhelalu i don ata të cilët janë bamirës dhe janë njerëz të mirë dhe ndihmues. I don ata të cilët buron çdo e mirë prej tyre. Ndërsa në ajetin tjetër edhe më qartë i drejtohet çdo besimtar dhe besimtarë, ja e ju e ledhina amanur kërhu was gjudu wa abudu rabbekum wa faalu l'khajra l'allekum të vlinun. O ju që keni besuar që i dhoni vetës besimtarë, bëni ruku për Allahun Gjellesharu, bëni seqde për kullu një pra për Allahun Gjellesharu dhe faalu një për te, adhuroje një të madhin Zot, por bëni edhe mirë, bëni mirë shpërndajni veprën e mira ju i të ndjehet edhe tek njerëzit, po sini njerëz që të dëmtoni dhe bëni të këqia në raport me krijesat, po jini njerëz që bëni mirë, edhe kjo është ajo e cila duhet të rrjedhë dhe kjo është ajo e cila duhet të përçohet nga namazi, nga falja, nga rukuja, nga seshtja dhe nga adhurimi Allahu Xhelle Xhelaluhu. Bëni mirë duke ndërmjetësuar midis njerëzve për mirë, jo për shërë.
bëni mirë duke ndihmuar që njerëzit bashkohen dhe jo të ndahen. Bëni mirë që të ndaloni padrejtësi pra dhe atë cilin do të bëj padrejtësi. Bëni mirë me urdhrimin e të mirë dhe dalimin nga e keqja. Bëni mirë me zekate dhe me sadaka duke ndihmuar atë cilët kanë nevojë. E të gjitha pra format edhe mënyrat e hajrit, thot Allahu Gjelle Gjelalu që të shpëtonin fundin e ajetit, në dynja me bereqet edhe me begatit madhe, do të ashtoj Allahu Gjelle Gjelalu e në ahiret pa dyshim e mira nuk mund do të ashini shumë fish. Vlezër të nderuar feja jo në madhe në mëson, se njeri ju nëse bën mirë, Zot i ruan nga të këshia dhe kësa jetë, nga fatkejësit dhe nga sprovat, ja lepson edhe më tepër ati ato dhe ja largon të këshia dhe kësa jetë, nëse njeri ju pra mundohet të bëj mirë, edhe a i cili është duke përfitu nga e mira jote, nëse nuk të din, dije se të din vetë Allahu Gjelle Gjelalu mu, e të ki madhi Zot nuk humbë e mira kurë. Vetë profeti alayhi salatu wassalam jetën e tij e uri në shërbim të njerëzimit, në shërbim të njerëzve dhe të besimtarëve. Ai ishte ja bashkëshortja e tij, paqja e Zotit qoftë me të pra ndaj profetit Allahut, tregon ai ishte radiallahu anha dhe thotë: Profeti alayhi salatu wassalam në fundin e jetës tij shumicën e namazeve e falte ulur, shumicën e namazeve e falte ulur kur e pyetën pse. Tha sepse ta a i tërë jetën e ti ju përkushtu njerës dhe thot deri sa u lot, deri sa nuk ishte ma fuqi, deri sa unë bingarku nga ndima edhe nga shërbimi që i bote njerësve. Ky ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Nëse ka dikush që është i dobët, kishte mundësi pra edhe donte me gjithë shpirt që ta forconte dhe ta mbështeste në drejtën e tij. Nëse ka dikush që kishte nevojë nga ana financiare, u mundonte ta ndihmonte. Nëse ishte dikush i smur, u mundonte që t'i gjete një rrugë zgjidhje ose të bënte lutje për të që Allahu xhelle shanuhu ta shëronte. E kështu me radhë pra të gjithë fushat edhe në të gjitha veprimtaritë mirësisë ishte i pranishëm profeti alayhi salatu wassalam. Madje i dërguar i Allahut na dha neve një parim shumë të madh, të cilin neve nuk duhet të harrojmë kurrë. Thotë: veprat e mira ndaj të tjerëve, veprat e mira ndaj të tjerëve janë ato të cilat të ruajnë ty nga fatkeqësitë. Janë ato të cilat të ruajnë ty pra nga fatkeqësitë edhe nga sprovat e kësaj jete. Çdo lloj e mire që vepron të kthehet ty mirësia e saj. Prandaj kush futet që të përmisoj midis fëmijës edhe midis prindit, kur ato kanë konflikte, dijeni se ka shumë mundësi që Allahu Xhelle Xhelalu t'i japim begati tek fëmijët e ti, që kur mos kenë konflikt pra me te, edhe t'i jetë mirësjellës edhe respektues deri sa të ketë jetë, madje edhe mbas jetës ti. Kush ndihmon fukaran, dijeni se Allahu Xhelle Xhelalu ka shumë mundësi t'i jashtoj pasurinë edhe t'i largoj ati e halët edhe problemet në pasurinë e ti. Kush shef atë cilin është i smur edhe lutet për te ose mundohet që t'ja mbylli halin edhe t'a ndihmoj nëse ka nevoj, dijeni se Allahu Xhelle Xhelalu do t'i ruaj shëndetin e ti, ka shumë mundësi. E sa shumë më ka përqyrë duaja dikujt nëse shifte diko që ishte i varfër dhe kishte smundje të këfmijit e ti. Aty në vetmin e ti pa dikush i lutej Allahu Xhelle Xhelalu dhe i thoshte: o Zoti im, unë nuk jam i pasur. Nuk jam i pasur edhe i kapur nga ana ekonomike. Po këtë ndihmës po ja jap fëmijëve të filanit që i ka smur. O Zot, të lutem i ruaj edhe fëmijët e mi shëndetin e tyre. E padyshim të diell njerëz nëse janë sinqert edhe kanë këtë marrëdhënie të fortë me Allahun Xhelle Xhelalu. Si mendoni juve, do t'i lejë Allahu Xhelle Xhelalu pa ju përgjigj lutjes tyre, pa ja pranuar atë sadaka që jepet me shpirt, edhe pa ja pranuar atë kontribut të vërtetë edhe këtë vepër të cilën e pranon Allahu Xhelle Xhelalu kur është sinqert? E kush mbulon tumetat e muslimanit, Allahu Xhelle Xhelalu do t'i mbulojë tumetat edhe ati si në këtë jetë ashtu edhe në jetën tjetër, sepse rregulli profetik është ai i cili bën mirë për tjerë. Allahu Xhelle Xhelalu do t'i mbulojë të këqijat pra dhe do t'a ruaj nga të këqijat edhe fatkeqësitë e kësaj jete. Profeti alayhi salatu wassalam na mësoi neve se të qenurit
i dobishëm edhe human, të qenurit social, është besimi me i dobët që ka, që duhet ta ketë muslimani. Prandaj në hadith shumë qartë e thot el imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani, besimi është 70 ca gradë. Më e larta është fjala la ilaha illallah, ti përkushtohesh me jetë, me fjalë, me gjymtyrë, me të gjithë qenien tënde. Dhe më e vogla e gradëve të besimit është që ti ta heqësh atë pengesën nga rruga, mbase ti s'ke për të kaluar më atë rrugë, po sepse njerëzit do të kalojnë aty që mos mundohen, njerëzit ti do që ti jesh i dobishëm. E ky është pra grada, kjo është grada më e ulët e besimit, na thot neve profeti alayhi salatu wassalam. Ndërsa dikush i vjen edhe i thot profetit alayhi salatu wassalam, unë jam nga një popull i cili jeton në mes të shkretirës e i dërguar i Allahut. Të lutëm, thot, më jep një këshillë dhe një porosi, thot, që unë, thot, ta mbaj pra si xhevahir në jetën time. E profeti alayhi salatu wassalam i mëson atij një hadith dhe një këshillë shumë të madhe. La tahtiranna min al-ma'rufi shay'a. Kur, thot, mos në mblefson nga vepra e mirë ndaj të tjerëve asgjë. Sa do e vogël qoftë ajo, duke thyrë këtu konceptin e gabum që ka dikush, se vepër e mirë është vetëm të kesh 100.000 euro që të bësh xhami, se vepër e mirë është që të jesh shumë i pasur, që të bësh mirë këtu edhe aty edhe aty. Ndërsa profeti alayhi salatu wassalam na mëson se mundet 1 euro mund të jetë më të mirë se sa 100.000 euro të dikujt tjetër. Neve na mëson se një vepër e vogël mund të jetë shumë më mirë dhe shumë më e pranueshme tek Allahu xhaleshanu se sa një vepër e madhe nga dikush tjetër. Prandaj vazhdon porosia profetike për këtë njeri dhe i thot Ibni Xhurej, thot, nëse ke mundësi, thot, ti, thot, edhe aty kur mbush ujë tek pusi jot, sa jo të ishte jeta e tij atje në mes shkëtirës. Aty si dhe njerëzit vin mbushin ujë tek pusi, është gjëja më e rëndësishme. Nëse ke mundësi, thot, kur ta nxjerrësh kokën nga pusi, thot, shi sa praktike dhe sa e thjesht profeti alayhi salatu wassalam, edhe sa porosi etike. Nëse ke mundësi, thot, ti kur je duke ngrit kokën me ujë nga pusi, thot, edhe ke rraun që të mbushësh jetën tate, janë mbush për para i në state vllajt tënd dhe ati tjetri që është duke prit mbrapa teje, bëje këtë, thot, se edhe kjo është vepër e mirë. Pra i njëri human, i njëri tolerant, i njëri dobishëm, a ka mundësi që ti bësh qefin njerëzit dhe tjetosh mirë me njerëzit, që njerëzit kur të të shofin ty t'i qelet synja dhe zemra, e jo t'i bëhet pra shpirti i zypt dhe t'i erësohet pamja. Vllai i nderuar, këto janë porositë profetike, motra ime, mos i harro kur, sepse janë shumë të vëra dhe janë shumë të vlefshëm për çdo musliman. Ndërsa në kohën e Omerit, paqja e Zotit qoftë, në kohën e Omerit, Zoti qoftë i kënaqur me të radiallahu anhu, një ditë njerëzit ishin këtë që vijën në ujë me kalu tek toka e dikujt pra që ta çoshin nëpër parcelat e njerëzve që me ujë. E thjesht ka qenë jeta. Atëherë deri sa vjen via e ujtit tek toka e Muhammed ibn Meslemes, duhet kalote tek baçja e tij via e ujtit, e via e ujtit kur kalon përmes baçës, ajo është mirësi dhe është begatim vetë, sepse e ke më kollaj që ti të isësh, nuk e për të shkuar me mush ujë të pusit dhe me mbajt ujtin edhe me ardhë dhe me ujin pastaj me ulot pra me mbajt ujë me krah. Atëherë Muhammed ibn Meslemes nuk pranon. Nuk du, thot, sepse mendoj se njerëzit të hyshin e dhe dëmtoshin kopshin, pra qoftë duke shkel, qoftë duke punu. Thot, nuk pranoj, thot, nuk du, deri sa shkojnë të Omeri prisi i besimtarve dhe i thonë, këtu na kanë gjetur puna. Muhammed ibn Meslemes nuk pranon që neve ta qajm pra vijën e ujit, ta kalim të toka e ti. Atëherë Omeri e thërët dhe i thot, o vllajim, thot, është hajër edhe bereqet, është mirësia edhe bereqet, pra begati për ty. I thot jo, thot nuk du, thot nuk pranoj. Atëherë thot vallahi, thot pasha Allah, thot nuk e për t'ja ndalu kur, thot mirën, thot njerëzve, thot, sepse nuk mahet ujti dhe nuk mahet via ujti, thot, për Zotin, thot, do ta kaloj, thot, edhe sikur mos dushti. Edhe izolon Muhammed ibn Meslemen që mos t'i bote dëm punëtorve, deri sa kaloj via ujtit, pse? Që mos shkëputet mirësia për të gjithë njerëzit, madje edhe për atë vetë. Kjo është sjellja islame, edhe këto janë parimet edhe këto janë mësimet e fesë të madhe. Madje profeti joni, madh profeti i mëshirës, neve na mësoi që neve jo vetëm me njerëzit, po edhe me gjallësat e tjera duhet jemi dobishëm,
deri këtu arrin mirësia e këtij njeriu të madh, edhe deri këtu futet feja jonë e madhe që t'i edukoj besimtarët, edhe t'i japi pra mirësinë që duhet, përfitojmë nga mirësia dhe përfitojmë nga falja e Allahut. Ne vedim shumë mirë nga hadithet e qarta dhe të sakta se një grua e dënoi Zotin në zjarr, pse? Sepse ajo mbylli një mace. E mbylli atë. As nuk i çoi me ushqye dhe as nuk i la njerëzit që ta ushqejnë dhe as nuk e la të lirë që ajo të shkojë dhe të kërkoj ushqime dhe rrezikun e Allahut. E torturoi edhe ja mori shpirtin pra duke e torturu, deri sa Allahu Xhelle Xhelalu e dënoi për këtë vepër. E profeti alayhi salatu wasalam thotë, vallahi thotë kam pakët grutë të zjarrin e xhenemit, macja thotë gritse me thoj për fytyrë, thotë si dënim për Allahu Xhelle Xhelalu. E neve kur flasim për macën, çfarë mund thuhet për njerëzit pastaj? Ai i cili torturon njerëzit, ai i cili përçmon njerëzit, ai i cili ofendon njerëzit, ai i cili pra i bën gjapë dhe i hyn hak njerëzve, çfarë mund thuhet për të tillë? Ndërkohë që një femër e pandershme tek Beni Israile, tek popujt e mëparshëm, e cila ishte e pandershme pra, e cilëson profeti alayhi salatu wassalam, e fali Allahu xhaleshanu dhe futin xhennet. E futin xhennet i madhi Zot Njife që ishte femër e pandershme, për shkak të kujt? Nuk ka përmend as i vepër tjetër në këtë hadith, por ka përmend vetëm një vepër. Sepse ajo thot shkoi dhe thot pi ujë me një pus dhe kur thot po u largon dhe thot shef një qen i cili vjen për të kusi me pi uj, e thot për Zotin, thot e ka kapetja, thot si që pati kape dhe mu më përpara, ndje u keqardje për te dhe imbushi uj edhe qelit, Allahu Gjeleshanu mu, e lafdëroj edhe falenderoj për këtë vepër, i fali dhe gjithë mëkatet e futin xhenet. Imaginoni vëllezër të nderuam se sa thellë dhe sa e madhe është feja jonë, sa thellë futet ajo në moralin e njeriu. Një ditë profeti alayhi salatu wassalam tek qëndronte te kopshti i dikujt, vjen dikush me devën e tij. Me devën e tij dhe devja fillonte edhe lëpinte gurët e rrugës, ai shumë ishte thapër ujë, kafsha. Po themi kafsha, jo njeriu, po themi kafsha. Atëherë e shef profeti alayhi salatu wassalam dhe ajo afrohet tek i dërguami i Allahut. Derisa e fërkon profeti alayhi salatu wasalam dhe thot kush është i zoti kësaj kafshe. Edhe del një djalosh i ri, i thot o djalosh thot, kafsha thot ankohet se ti thot e spilit duke punu dhe shumë pak e ushqen. Ti thot i bin qafë thot duke rëndu me pun thot, por dhe për ta ushqy nuk i e bhakun. Deri te kafsha duhet me i dhon hakun edhe kafshës. Jo më robit pastaj. Po flasim ne për gjallëzat e tjera, e jo më për robin, që robi është krijesa më e lartësuar dhe më e nderuar mbi të gjithë krijesave, që e ngriti Allahu xhaleshanu mbi të gjithë krijesat e tjera. Atëherë i thot, sillu mirë thot edhe jepi hakun edhe kafshës tate, jepi hakun, i thot profeti alayhi salatu wasalam, për ta mbyllë hutben ton. Vëllezër të nderuam, kush dëshiron që Allahu xhaleshanu t'ja ruaj shëndetin, që Allahu xhaleshanu t'i ruaj pasurin, që Allahu xhaleshanu t'i ruaj fëmijën, që Allahu xhelle xhelalu i madhi Zot t'i ruaj mirësitë kësaj jete madje dhe t'ja shtojë, t'i jetë njëri që bën mirë dhe t'i jetë njëri i dobishëm. Kujdes mos i hyn hak njerëzve, sepse vallahi haku është i rënd edhe peshon rënd tek Allahu xhaleshanu, e kjo do të jetë fatkeqësi e madhe për cilin do. Deri sa jemi gjallë, kemi mundësi neve pra nga momentin moment që të kthejmë haqet tek Zotët edhe t'i kërkojmë falje Allahu xhaleshanu, e mbase Zotin na pranon sa ai është i madhi falës, e mbase të mbyllet libri i veprave dhe ndahesh nga kjo jetë, pastaj nuk ke më kohë as me u sjell mirë, as me bë mirë, edhe as me dhon nga pasuria jote, edhe as me bë as i vepër të mirë, edhe as me kërku falje për ato të cilat i ke bërë gabime pranë jetën tënde. Elus Allahu na falë dhe na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa ala zalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd.
Neve këtë hytë besot marim shkas pak edhe nga situatat që i shohim. Shohim që njerëzit, subhanallah, domthonë shejtani është duke punuar shumë, iblisi, lanetullahi alej është duke punuar shumë me njerëzit. Vëllezër të nderuar, ne që jemi musliman duhet jemi shembulli më i lartë midis njerëzve të tjerë. Nëse dikush del edhe për ignorancën e vet, edhe se i ka hyrë shejtani prej qafe, shkon edhe vret njerëzit e nuk ka kufi edhe nuk ka numër në të vrarë, edhe prapë mundohet familja vet ta justifikojë se po shohim përdit masakra dhe krime dhe po shohim vepra nga mëç njerëzore. Kjo është argument se ne jemi ne si popull, pra duhet afrohemi tek besimi në Allahun Gjeneshanu dhe tek feja e madhe dhe ne pra ta japim edhe këto shembuj, a i cili i këto vepra, subhanallah, qa orientimi ka i, nuk mundet një person që ka orientim, shpreson Allahun Gjeneshanu dhe shbeson Zotin t'i bëj këto vepra, pra ndaj duhet sensibilizim, duhet që neve të reflektojmë, sa t'kemi mundësit përmisojmë, neve t'jemi shembull i gjallë aty ku jemi, t'jemi pasqyrë për të mirën, tek njerëzit tonë, tek fisi jonë, tek njerëzit që na rrethojnë, e nëse neve do t'i thymë këto parime dhe do t'bëhemi njerëz që sillemi keq, çfarë mund presësh nga tjerët pastaj. Me të vërtetë, sot njerëzit siç juve e keni pa, janë bërë pra janë duke jetu një krizë shpirtërore. A ka kush i thërret për tek shpëtimi, a ka kush i fto për tek orientimi, a ka kush i fto që të bëjnë njerëz të paqshëm, edhe të heci edhe ky popull të hecin të gjithë pra, edhe të jenë njerëz siç i don Allahu xhelle xhelalu. Bëni shembull i mirë, edhe mos jeni kurrë shembull i keq. Sa mirë është thuhet, ky është besimtar musliman, prandaj është njëri kaq i mirë dhe njëri kaq i paqshëm. E sa turp do të ishte ky megjithëse shkon xhamia dhe falet prap bofisliqe dhe bojona qija. Vallai kini frikë Allahun edhe jini shembull i mirë, sepse siç të nderon Allahu xhelleshanu se je besimtar, Zot na ruaj kur mos u bofshim për atyre që do i përshmoj Zoti ditën e gjykimit. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata.